Ju njohi me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryeministri Maqedonisë së Veriut parashikon që vendi të nisë procedurën e ndryshimeve kushtetuese në prapaveprim dhe pa patur qeveri të qëndrueshme në Bullgari. Histria Mickovski kërkoi që në Sofje të ketë qeveri me përgjegjësi politike përpara bisedimeve. Често пати ми велат, ова се ситуации во кои што треба да најдеме решение вин-вин. Не можеме да најдеме вин-вин решение. Не може и двајца да победат. Тоа е невозможно. Овде ќе биде лус-лус. Шпеш ме тон се кто јан ситуата, ку дуе ти джем зиде фитон-фитон. Нук мунд ти джем зиде фитон-фитон. Нук мунд ти дуј ти фитој. Ашто е па мундур. Кату до ти јете респективиш се цили ти умдит шка. Пор кашту си чеш концептуар ме ерет, тен на пропозими францез. Не умбим джит шка, дhe нук фитој мазѓе. Qeveria Republikës Maqedonisë së Veriut miratoi projekt buxhetin e vitit të ardhshëm. Sipas Ministrisë së Financave, përmes tij vendosen themelet e stabilizimit të financave publike dhe zhvillimit ekonomik. Të ardhurat në buxhetin 2025 janë paraqitur 13% më të larta se sa 2024, ndërsa shpenzimet 10% më të larta. Rritja ekonomike është planifikuar në nivelin 3.7%, deficiti buxhetor në 4%, ndërsa inflacioni në 2.2%. Ministria e Financave tha se në buxhetin e vitit të ardhshëm janë parashikuar më shumë fonde për komunat, pagat, sidomos për rritjen e arsimit fillor dhe të mesëm si dhe në shëndetësi. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Shqipëria miraton ligjin për forcë rezerviste. Ministri i Mbrojtjes njoftoi vendimin në kuadër të detyrimeve dhe standardeve të NATO si dhe sfidave të reja të sigurisë. Pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave, Piro Vengu informoi se projekt ligji u jep mundësi ushtarakëve aktiv që kanë vendosur për arsye të ndryshme të zhvillojnë karrierën e tyre në privat, në funksione me teknicitet të lartë, të kthehen në forcat armatosura për misione specifike, me detyrime që mund të mbulojnë edhe misione paqëruese në kuadër të NATO-s apo në rajon. Kjo është rëndësishme për dy arsye, e para sepse japi mundësinë karrierës ushtarake që të jetë më fleksible, të ofrojë mundësinë, siç e thash, aktivëve që të kenë një mundësi karriere në privat, të rikthehen në forcat armatosura, pra në këtë mënyrë përmes forcës rezerviste ne hapim dyert e karrierës ushtarake në mënyrë që të gjithë ata njerëz që konsiderojnë karrierën ushtarake dhe benefitet e saj, qoftëshin ato financiare, qoftëshin ato sociale, të mund të ushtrojnë përmes rikthimit në detyrën aktive. 15 milion euro është fondi vendosur në dispozicion nga qeveria shqiptare në mbështetje të këtij projekt ligji. Ne synojmë që fillim viti që vjen të na gjej me havat e para të formimit të forcës rezerviste. Kemi një mbështetje dhe një paket financiare të konsiderueshme në buxhetin 2025 të dedikuar për forcën rezerviste prej 15.5 milion euro, sikundër dhe një angazhim të mëtejshëm në vitet në vijim, deklaroi ministri Piro Vengu. Bashkimi Evropian akuzon Serbinë se shkeli detyrimet e saj nga dialogu i Brukselit. Shkak është bërë miratimi i projekt ligjit për jurisdiksionin gjyqësor serb në Kosovë, dhe duke shpallur Kosovën zonë të mbrojtjes së veçantë sociale. Të mërkurën, zëdhënësja e Bashkimit Evropian Nabila Masralli tha se me këtë veprim Serbia veproi në kundërshtim me zotimet e saj në dialogun me Kosovën në ndërmjetësimin e bllokut. Projekt ligjet e qeverisë së Serbisë në mënyrën si janë publikuar paraqesin shkelje të qarta nga ana e Serbisë detyrimeve nga dialogu dhe janë në kundërshtim me ripërkushtimin e rishpreur rishtazi për dialogun, tha Masralli. Bashkimi Evropian i rikujton Serbisë se është e detyruar të respektojë të gjitha marrëveshjet nga dialogu me Kosovën, të cilën është duke zhvilluar në ndërmjetësimin e bllokut prej vitit 2011 si pjesë e synimeve të saj për integrimin evropian. Ajo i bëri thirrje Serbisë ta rishqyrtojë këtë projekt ligji, i cili kërkon thellimin e një prokurorie speciale dhe një trupi gjykues special për të ndjekur penalisht të gjithë ata që marrin pjesë në përsekutimin e popullatës serbe në Kosovë. Zëvendës kryeministri i Kosovës akuzoi Serbinë për shkelje të marrëveshjeve dhe sovranitetit e integritetit territorial të Kosovës. Besnik Bislimi tha se Serbia bën çdo përpjekje për ta bllokuar normalizimin e marrëdhënieve fqinjësore. Projekt ligjet vendosin që reduksionin në lëndët penale në shkallë të parë ta kenë Prokuria e Lartë Publike dhe Gjykata e Lartë në Beograd, ndërsa për procedurën në shkallë të dytë Prokuria Publike e Apelit dhe Gjykata e Apelit në Beograd, sipas qeverisë serbe. Kosova dhe Serbia arritën marrëveshje përgjyqësore në vitin 2015 dhe 2017 dhe u pajtuan për zbatimin e tij dhe integrimin e serbëve të Kosovës në institucionet e drejtësisë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.